Sot nuk është dita për të shtypur. Do të thënë sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Wow, wow. Na është bashkuar Albana Ruçi, çka lajmëron edhe mbritjen e saj dhe ardhjen e shpejtë. Mbritjen e dimrit. Jam si sezon, po. The winter is coming. Po, po. The North remembers. Albana. Të dashurit e mi të rrethuar me flamuj. Ti je shumë festive sot, e veshur. Kuptimin që jo vetëm, pra ti je e veshur komplet me të zeza, por po të shoqërohesh me dikë që është me të kuqe, ju do ngjani shumë festiv bashk. Me kë do shoqërohesh sot? Me Eliosin. A është veshur ai siç duhet për të përshtatur me të zezën tënde? Ai ka rrezëllit një aura. Nuk e di çfarë shpirti në publik që don që nxjerrë të kuqe një. Mos na filluan mendimet. Albana. Po, kam një pyetje shumë, jo një pyetje, po më tepër një nevojë për diskutuar, keni sepse pyetjen e ke erotike apo? Pyetjet e mia kanë gjithmonë një erotizëm të fshehur thellë. E di. Marigoja. Jo, ajo e filmit besoj. Ajo e filmit shumë saj, është një science fiction, po Marigoja vërtet nuk është ajo. Po të më pyesni mua kush është Marigoja radios? Unë do thoshe që ti mund ishe një kandidate shumë e mirë për Marigon e radios. A ditë që ndizësh ti Albana? Të them të vërtetën, kur isha e vogël, përpiqesha të mësoja nga gjysha ndonjë punim dore, por kur nuk mësova sepse jam një zhgënjim i madh. Pra ti nuk na qëndis dot gjë në radio neve. Por unë mund të qëndis mirë probleme, të të ngjis në trup. Po ne thashë të them vogël, na qëndisësh një çik. Patjetër për VIP-at edhe për trekëndçat e dashurisë. Çka ndodhur ne? Ka kemi ne trekëndsh në Shqipëri? Ka patur gjithmonë shumë. Na ilumino pak, të lutem. Po, jo do mos dëshmërisht tre këndë. Na thuaj të dy këndë se kuptojmë vetë të tretin. Për shkak të një këndë dhe Florin. Soni dhe Flori, kush janë këtu? Mojesi. Soni Malaj dhe Flori Mojesi. Unë do ta kisha. Po duhet si dy çuna, unë mendova se do ishin dy futbollist. Duhet ikim, duhet ikim. Tuna Patrisi, ndërkohë që ka qenë gjithkohës me Kozmani, doli direkt me Patrisin. Ti do të vazhdosh me muzikë shqip? Jo, unë do vazhdoj me muzikë të huaj. Do ta thyej ritmin tuaj të shqiptarizat dhe dashurisë. Se isha kurioze cilat do të ishin këngët më të reja për tu lançuar në lançë, por ti nuk e thyen traditën, kështu që do të vijosh me këngë. Por tre këndësha dashurie pafund në lançë, do ketë. Do ketë. Na ka thënë Chloe që kjo këngë fundit është një surprizë dhe përshëndetje për ne të tre. Ne na takon të përshëndesim gjithë publikun, gjithësit që na kanë ndjekur për 2 orë me mund pa mund. Do ikim me këtë këngën që siç thoshte Elton Deda kur prezantonte këngën jon. Thoshte, po kjo është nuk është kënga jon, është këngë tjetër, është një këngë e të mallit Ardit Gjebrea.